Siç edhe e patë, pra tashmë është e qartë se kush po bllokon. Pra kemi PDK-në, LDK-në, Listën Serbe dhe AAK-në, të cilët pra u deklaruan që janë kundër vazhdimit, kundër zhbllokimit të procesit për konstituimin e Kuvendit. Në pajtim me aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese të vitit 2014, konkretisht paragrafi 124, ku kërkohet apo propozohet dhe mundësohet që votimi të jetë i hapur, i fshehtë apo çfarëdo forme tjetër, në mënyrë që të konstituohet Kuvendi. Pra synimi është konstituimi i Kuvendit e jo bllokimi. Gjykata Kushtetuese ka paraparë që cilado prej këtyre formave të votimit mund të përdoret. Gjithashtu, në pajtim edhe me Këshillën e Presidentes, sepse siç e dini në fillim kur ka filluar kjo seancë konstituive me datën 15 prill, kishim një pengesë tek votimi i raportit për verifikimin e mandateve. Përgjigjja e Presidentes në kërkesën e kryesuesit të Kuvendit, pra se si të procedohet tutje, ka qenë që si deputet, si Kuvend, është në përgjegjësinë e deputetëve që të gjejnë rrugë përpara për zhbllokim të situatës, e jo të shohin se si mund të bllokohet. Në kuadër të kësaj, pra letra e Presidentes, përgjigjja e saj, aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese i vitit 2014, Rregullorja e punës së Kuvendit, pra neni 61 paragrafi 4, që parasheh që në seanca plenare mund të ketë edhe votim të fshehtë, ne kemi propozuar sot si rrugëdalje këtë format të votimit në mënyrë që të mundësohet ecja tutje dhe konstituimi i Kuvendit. Por e patë që ishin PDK, LDK, AAK dhe Lista serbe që bllokuan. Pra, ata ende pa e dëgjuar, sepse dëgjova këtu që parafolësit thanë se u kundërshtua edhe një herë Albulena Haxhiu. Ende pa e dëgjuar kandidatin, vendosën pra që të dalin kundër. Unë besoj që zotëri Glauk Konjufca do ta propozonte përsëri Albulena Haxhiun, por parimisht opozita janë kundër ende pa u propozuar kandidati. Pra këtu shihet që kemi të bëjmë me bllokadë të procesit e jo domosdo me emra të përveçëm siç ata po pretendojnë. Pra, kemi provuar gjithçka që është e mundur, kemi ftuar edhe sot në takim. Kryeministri Kurti ka ftuar dy kryetarët e partive tjera opozitare, pra që janë më të mëdha me radhë, sipas ulëseve në Kuvend, për konsultime, ashtu siç është kërkuar nga gjithë, sepse duhet gjejmë një rrugë përpara, dhe e keni pa që LDK s'ka ardhur fare në takim, bile mezi s'kanë pritur që të përgjigjen kundër, pra shihet qartë që s'ka vullnet që të zgjidhet bllokada, pra që të zhbllokohet procesi, ndërkaq PDK kanë ardhur në takim, por e kanë përsëritur argumentin që pozita e nënkryetarit u takon atyre me Kushtetutë, ua garanton Kushtetuta dhe s'kanë çfarë të diskutojnë. Pra këto janë fjalët dhe ky është argumenti që edhe ne po e përdorim, e njëjta qëndron për kryetarin. Pra, kryetari, pozita e kryetarit i takon fituesit të zgjedhjeve për ta propozuar dhe nuk do të duhej të ishte pjesë e diskutimit. E njëjta gjë vlen edhe për nënkryetarët. Është po i njëjti nen i Kushtetutës, është neni 67 që flet për kryetarët dhe nënkryetarët. Pra në të njëjtin nen funksioni është i njëjtë. Pra në funksion janë të njëjtë, nuk ka fare dallim pozita e kryetarit me nënkryetarët sa i përket funksionit dhe përfaqësimit politik. Dallimi i vetëm në Kushtetutë është hierarkia. Pozita e kryetarit është më lart, nënkryetarët janë në rast se mungon kryetari. Tani mund të marrim edhe pyetje. Tentativa jonë, pra propozimet tona janë gjithnjë në shërbim të respektimit të Kushtetutës, që të konstituohet Kuvendi. Kjo kërkohet nga aktgjykimi i Gjykatës Kushtetuese i vitit 2014, thotë që deputetët duhet të bëjnë çmos, pra të gjithë e kanë përgjegjësinë që të votojnë për, kundër ose abstenim, qoftë në formë të hapur apo të fshehtë, por kryesia e Kuvendit duhet të zgjidhet, kryetari dhe nënkryetarët duhet të zgjidhen. Po ashtu edhe në përputhje me përgjigjen e vetë presidentes, pra këshillën e saj që duhet deputetët duhet të mblidhen dhe të dakordohen si të zhbllokohet procesi, e jo të shohin forma se si të bllokohet. Pra përgjigja jonë, propozimi jonë, është në kuadër të kësaj kornize, të zhbllokohet procesi, gjejmë mënyra si të lëvizim përpara. Sa i përket asaj se pse ata e kundërshtuan votimin, unë besoj flet më tepër për ata dhe mosbesimin e tyre ndaj deputetëve të vet, po përgjigjem pra. Domethënë, kjo flet më tepër për mosbesimin e vetë partive ndaj deputetëve të vet dhe kontrollin që ata duan ta ushtrojnë mbi votat e tyre. Ne në vazhdimësi, ne, ne në vazhdimësi, ne në vazhdimësi kemi dëgjuar se si, pra folësit, përfaqësuesit e partive opozitare, në vazhdimësi kemi dëgjuar se si ata pretendojnë që vota e deputetit është e lirë dhe nuk duhet të detyrohet. Vetë, po, do, do dalë edhe aty, do të përgjigjem gjitha. Pra, vota e deputetit nuk duhet të detyrohet. Pra, vota e deputetit duhet të jetë e lirë. Votimi i fshehtë është një formë e votës së lirë ku s'ka detyrim të votës. Por partitë, partitë opozitare, me kundërshtimin që po ja bëjnë këtij procesi, kjo tregon që nuk kanë besim në deputetët e vet dhe ata po dëshirojnë t'i kontrollojnë, pra të ushtrojnë presion mbi deputetët e vet për të votuar në mënyrë të caktuar. Sa i përket deputetëve individual, ne nuk kemi marrëveshje. Por, ne kemi dëgju deputet individual që kanë dhënë intervista tek ju, tek mediat. Pra prononcime publike që kanë shpreh vullnet që do të ishin të gatshëm të hapin rrugë, mirë po është qëndrimi i subjektit. Besoj ju takon, jeni ju gazetar, ju takon që ti, se nuk dua ti potencoj dhe ti theksoj me emra të përveçëm. Por, megjithatë, ekziston mundësia për të hapur rrugë përpara. Ne kemi ftu partitë në konsultime, njëra ka refuzu që të vijë, tjetra që ka ardhur thot neve na takon me kushtetutë, pse me diskutu pozitën e nënkryetarit? Pra edhe neve na takon pozita e kryetarit, pse me diskutu me parti tjera, por esenca është që kushtetuta e kërkon që kryesia e vendit, e kuvendit, pra të konstituimi i kuvendit të bëhet me tri partitë më të mëdha. Këta janë nënkryetarët që vinë prej tri partive më të mëdha dhe siç e dini dy nënkryetarë tjerë janë pra nga partitë e komuniteteve jo shumicë. Pra kushtetuta e përcakton që duhet të ketë një diskutim dhe të akordim mes këtyre tri partive më të mëdha për konstituim të kuvendit. Procesi i votimit të qeverisë pastaj është një proces i veçantë tjetër, ku aty pastaj ka koalicion qeverisës. Por sa i përket konstituimit të kuvendit, nuk ka taborre pozitë-opozitë, ka taborre tri partitë më të mëdha janë përgjegjëse për themelimin e kuvendit. Këtë rast kemi refuzim. Patëm edhe opsionin që ofruam sot, po ashtu e refuzuan. Pra duhet të theksohet edhe një herë, të gjithë qytetarët duhet ta dinë. PDK, LDK, AAK dhe lista serbe sot refuzuan që të hapin rrugë përpara dhe të zhbllokohet procesi. Vota është e fshehtë dhe aty nuk dihet kush voto për, kush kundër dhe kush abstenon. Pra as ne nuk mund ta dimë dhe as partitë tjera, pra të deputetët të cilët ju takojnë atyre partive nuk mund ta dinë. Pra kjo është e mira e kësaj pune. Që me qenë se ka anonimitet në votimin e fshehtë, vota është e lirë. Pra ku ka votë më të lirë, se sa një, në një proces të votimit të fshehtë, ku secili deputet është i lirë ta shpreh mendimin e vet. Pra, sepse sepse ne kemi pse se kemi bën nga fillimi, kjo ka qenë sepse ne kemi shpresu që do të ketë mirëkuptim dhe do të ketë racionalitet në veprimet e opozitës. Por po shohim që deri më tani, pra këto këto sjellje, këto veprime nuk janë racionale. Domethënë të kundërshtosh çdo gjë nuk është racionale. Çfarë ka ndryshuar që vendosët të ndryshoni metodën e votimit? Nuk ka ndryshu, nuk, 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 ka, nuk ka ndryshu asgjë, është vetëm, e, si them, tentativa jonë për të gjetur rrugë përpara për zhblloku procesin. Pra, po e shofim, po e shofim që një grup, pra një subjekt politik, në vazhdimësi po provon zhbllokimin e procesit, ndërkaq i shofim grupe tjera që në vazhdimësi me çfarë do propozimi tentojnë ta bllokojnë. Unë besoj që Glauk Konjufca është tashmë etabluar si propozues stabil edhe nuk e ndryshon propozimin. Kemi pas ndryshim edhe të votave kundër, siç e dini. Pra ka pas prej 46 apo 47 vota, ka ra në 41, pastaj u kthy në 44, pra ka ndryshime të votave. Megjithatë, pra duhet të pajtohemi, besoj këtu s'ka dilema, që votimi i fshehtë në mënyrë anonime është vota më e lirë e mundshme, pa asnjë interferencë dhe pa asnjë presion ndaj deputetit individual. Ndërkaq në formën e hapur, patjetër që partitë opozitare kanë presion mbi deputetët e tyre, gjë që është kundër kushtetuese. Kundër kushtetuese është edhe mos pjesëmarrja në votim, sepse gjykata kushtetuese në aktgjykimin e vet ka thënë që gjithë deputetët duhet të deklarohen me votë për, kundër ose abstenim, pra pam rastin që deputetët e PDK, LDK, AAK dhe Lista Serbe nuk janë të interesuar të zhbllokojnë procesin. Unë nuk mund të flas në lidhje me diskutimet apo komentet që janë bërë, sa i përket kandidates tonë për kryetare, pra zonjës Haxhiu, besoj që komentet në përgjithësi që kanë qenë, nuk kanë qenë për cilësinë e punës së saj, por kanë qenë kryesisht që është përçarëse, zhurmshme, edhe epitete tjera shumë më të rënda që nuk do doja t'i përsërisja. Pra problemi qëndron që kur një burrë ka këto veçori, zakonisht prezantohet si i guximshëm, nuk lëshon pe, i qëndrueshëm, ndërkaq kur e bën një grua, paraqitet si problematike dhe si arsye për të mos ta votuar. Kjo ka qenë arsyeja pra pse është pse është paraqit si e tillë dhe është ankesa si e tillë. Jo, këto e bazojmë vetëm në atë që veprimet e opozitës. Pra fakti që ata vendosin të mos marrin pjesë në proces të tillë, pra e tregon që kanë mosbesim ndaj vetë deputetëve të tyre. Po të ishte secila votë e lirë dhe po të ishte ky votim reflektim i votës së lirë të gjithë deputetëve, unë besoj s'do të kishte kurrfarë problemi nga partitë opozitare, pra që të shkojnë në një proces edhe me votë të fshehur, me qëllimin për zhblloku procesin dhe për ta konstitu përfundimisht kuvendin. Nëse mundem, ata kundërshtuan të Kosovës. Pikërisht këtë edhe po e bëjmë. Ne po japim alternativa në vazhdimësi, ftesa për partitë politike për t'u dakordu për emrat e kryesisë, jo nuk është. Përkundrazi, është shkelje, është shkelje e kushtetutës, se s'jam i interesuar për të debatu, mund të bëjmë debat. Shkelje, po besoj mas pari nuk asnjëri prej neve këtu ka autoritetin, nuk e ka autoritetin që të konstatoj shkelje kushtetuese. E para, unë e citoj aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, ku thotë që të gjithë deputetët duhet të votojnë. Unë e citoj aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, paragrafi 124, ju lutem merrni shikojeni, pra aktgjykimi i vitit 2014, paragrafi 124, thotë deputetët duhet të zgjedhin kryesinë e kuvendit me votë për, kundër ose abstenim. Gjithë duhet votojnë. Procesi i votimit, aktgjykimi thotë, duhet të jetë ose mund të jetë i hapur, i fshehur apo në çfarëdo forme tjetër që mund të dakordohet. Pra kjo është çka ka thënë gjykata kushtetuese. Çfarë mund të thonë tjerët persona, ajo nuk mund të jetë mendim i tyre, por nuk është konstatim kushtetues. Kjo që po, që po e them unë, po e citoj gjykatën kushtetuese. Ju lutem shikojeni paragrafin 124 të aktgjykimit të vitit 2014 për procesin e zgjedhjes së kryetarit të kuvendit. Cila është ideja e thirrjes së takimeve? Ideja e thirrjes së takimeve është për t'u dakorduar, atë që e kam thënë edhe më herët, pra për t'u dakorduar për të gjithë emrat e kryesisë së kuvendit. Sepse nëse ne po insistojmë, apo nëse po insistohet që ne të ndryshojmë emrat e kandidatëve tonë, apo emrin në këtë rast të kandidatës për kryetare, të kuvendit, bazuar në kërkesat e disa partive tjera, e njëjta do të vlej pra edhe për pozitat e nënkryetarëve të tyre. Sepse as ata nuk e kanë shumicën në kuvend. Ate bile kanë shumë më pak vota, i dyti dhe i treti bashk, pra kanë më pak vota se ne. Do thonë, i dyti dhe i treti bashk kanë më pak vota se ne dhe është e pritshme që s'mund t'i zgjedhin nënkryetarët pa votën tonë. Kështu nuk konstituohet kuvendi këtu. Ndjes. Prandaj, çka ne kemi insistu edhe çka ne kemi provu, kemi tentu të bëjmë me këtë thirrje, është që të ketë një dakordim politik për gjithë emrat, pra të mos i kontestohet askuj e drejta kushtetuese. E drejta kushtetuese në këtë rast është që të propozohet kryetari dhe një nënkryetar nga fituesi, dy nënkryetar tjerë nga partia e dytë dhe e tretë përkatësisht dhe dy nënkryetar tjerë nga partitë komunitetet jo shumicë. Në këtë aspekt, sepse ky është vendimi yni, pra këtë vendim kemi marrë ne si propozim, ky vendim na takon neve me kushtetut dhe nuk, nuk i takon as partisë dytë, as tretë, as katërtës e madje as juve. Ngjashëm edhe ne mund të kërkojmë pastaj që deputet caktuar të tyre të mos bëhen nënkryetar. Edhe të bllokohet procesi. Jo, po prandaj, prandaj ne po, po dëshirojmë ta përdorim parimin e njëjtë. Opozita po kërkon parime të ndryshme, standarde të dyfishta. Opozita po thotë, për kandidatin e juaj ne përzihemi, për kandidatët tonë mos u përzini. Ne po thojmë, hajde s'po përzihemi as njëri tjetrit. Po dakordohemi për emrat dhe dalin në votim. Pra, secili qysh e parasheh kushtetuta, del kryetari votohet, dalin pastaj nën kryetarët, votohen edhe ata, edhe zgjidhet problemi. Ne nuk po kushtëzojmë përkundrazi, ne nuk po kërcënojmë as nuk po kushtëzojmë përkundrazi, ne jemi të interesuar të mos shkojmë në atë skenar. Ne po themi që me vepru qysh po kërko opozita, bllokohemi pafundësisht. Ne po themi nëse veprohet qysh po kërkojmë ne, sot do ta kishim kuvendin e konstituar. Me 15 prill do ta kishim kuvendin e konstituar. Me pas vepru qysh po thojmë ne. Por me ndëgju opozitën, po e shofim që tash është data 1 maj, pra shkoj gjysë muaji, pa kuvend të konstituar. Edhe e pam se cilat janë pra partitë bllokuese, po e ritheksoj edhe një herë për fund, PDK, LDK, AAK dhe Lista Serbe sot vazhduan bllokimin e kuvendit dhe u pa më qartë se kurrë një herë. Faleminderit shumë. Faleminderit.